Kopshti fëmijë Verinia në Tetov me aktivitete të ndryshme është duke shënuar javën e fëmijëve. Me këtë rast në qendrën sportive qindra fëmijë që ndjekin edukimin parashkollor në këtë qerë dhe organizuan manifestim me performancat të ndryshme. Si pas drejtoreshës së Kopshtit për fëmijë, Fatlinda Jahja, zakonisht në javën e parë të muajt tetor, mbahen organizime me fëmijët e moshës nga 4 deri në moshën 6 vjeçare. Ajo është shprehur se për kujdesin ndaj fëmijëve duhet të jetë më i madh për shkak se Kopshti i fëmijëve është shtëpia e dytë për fëmijët. Gjatë të javës kemi pas aktivitete të lloj-llojshme, ngjyrosje, dramatizime dhe shumë të tjera. Për nder të javës së fëmijëve, domethënë nga dita e hënë, ka qenë edhe plan program që të zhvillohen këto aktivitete. Çdo ditë në të gjitha grupet, në të gjitha kopshtet, por edhe në qendrat për zhvillim të hershëm, është shënuar java ndërkombëtare e fëmijëve. Kjo javë zakonisht çdo vit manifestohet javën e parë të tetorit. Në këtë javë gjithashtu diskutohen për të drejtat e fëmijëve dhe obligimet e tyre që kanë, pasi edhe nuk duhet harruar se Kopshti është edhe shtëpia e dytë e fëmijëve. Gjithashtu kemi pas për të bërë më madhështor kjo javë, kemi pas mbështetjen edhe të ndërmarrjes publike transportit Tetov, që e cila në dy ditë radhazi na ka siguruar transport falas për fëmijët të ta, që të një njëjtit përveç aktiviteteve të njihen edhe me transportin publik. Aktivitetet të këtilla janë mbajtur në shumë shkolla në Tetov, në ditën kur po ashtu shënohet dita ndërkombëtare e shëndetit mendor.